brëma, mirë brëma, qa publiku sot. Në qofë se do i referohemi asaj shprejës që jeta e mashkullit fillon 40 vjeç, sigurisht nuk duhet i referohemi meshkujve të atyre kove, po meshkujve sot, që akoma kanë menat të pytjen, ore, që të bojmë kur të rritem? Sepse meshkujt 40 vjeçart asaj kohë ishin vërtet burra, në dukeshin pleqë. Me ato duhet gjithë kalo që kur të përkëdhelte, ta qirte faqen, duke si kur të kishte përkëdhel Freddy Krueger, ke nightmare. Qunat e sotën, kujdesen për veten, duart me krem, pa kalo, dy dhe ftyrën me krem, biles heqin dhe leshi. Që si nga i nati, mas dy javësh, del dhe bëhet akoma më i modh, del dhe gjufë ka këtu. Deli gjufë këtu. Këtu ke kërthiza, bëhet gjithmonë një topë thivogl pambuku, që gratë e urejnat e topë thivogl të pambukut. Në atë kohë për shumull, burrat, kur mushtim 20 vjeç, dili me bo fotografi me grunë ke këto studio të fotografve, që quheshin fotoqasti, po fotografin e meshe mas dy javësh. Kam pas këshu i sfond perde e nga mrapa, dhe po t'i veri re se gjithi kanë këshu ke kokat e krevatit, fotografit bëheshin gjithmonë këshu, afroheshin ke njërin tjetër. Ose kanë qenë sa drasa të qame në formë ovale, me spirancat pikturu me anash, që ti futesh e nga mrapa dhe bëhe fotografin t'i. Ose shkoje ke Skënderbeu për shumë, dhe foto që bëhe ke Skënderbeu, ka qenë klasikja dora ke bredhi lartë, koma për para dhe... Edhe gruja që gjithmonë thoshte, o burë, pse nuk e veshat e gjaketën blu me cirka se të shko ke fotografia? E në burë gjithë thoshte, po ku duket me gru fotografia bardezio, gjithë se si? Burat e asaj kohë vërtet bojshin zevzek, sepse 20 vjeç ju kishë ra flokët që për para, normal, sepse lajshin me sapur o gozhine që ishte kaq, kur ishte i ri, dhe detyroshin dhe manshin me dy dur të flokët. Ose edhe kur kishin flokë, thinjeshin para kohë, plakeshin me ato rudat ke bali nga që punonin me tre turne. Po gjithë nervat i ashin gratë e shkreta. Pa lidi, të është oj gru, që në si e si jam thimë, është bo kaptina si bluzja juve, shtu të bardha, këtu të zeza. Qa fa e kishin gratë e shkreta, më? Ose aji që ishte qerosi, të është oj gru, e di që të nodhi sot? A, me që të nodhi? E i ma mend ato 200 që i kishe këtu? Po, i të është gruja. Më thanë, ore, qa bëjmë ne vetëm këtu, dhe e grejo dhe gërë, në mërziti, i ka ikë se nuk e du fare, po i kim fare. Sot për shëmull, kush është qeros është mod, se ka dalë e shpreje që kush është qeros ka shumë hormone. Ja fusin këtë fare. 20 vjeç, hormonet bijen. Bile si shoku im tha, miku im 50 vjeç, tha, e, këzoju fakti që e akoma ka ishtë të shitha se, kur të vishë mosh time, për ta pa rrushin drejt, duhet zhvizhish lakuriqet, bosh vertikalin ke muri. Sot meshkujt, në atë kohë për shumëll, meshkujt visheshin, ta mamë si burat, vërtet. Ta një tërdi imaginata. Në atë kohë meshkujt visheshin, ta mamë si burat, serios. Sot kanë fillu vishen trendi qunat. Me bluzat ngushta, ju del gjithmonë kjo komardarja këtu, që s'ka palese që e heq këtë pjesën këtu. Edhe thonë gjithmonë bën shumë që, ama jam 20 vjeç, po ndjehem njëri. Plako i kujtu shumë vonë për të njëri, më 20 vjeç. Po jo me, nuk ka rëndësi se si duke në rëndësi ka se si njëm. Po, kur ka fillot në pjetë krau, direkt e shko ke urgjensa edhe fillot gjithë analizat, se ke frika zemra të shqinë, se 20 vjeç fillot e tref zemra fort. Edhe kur njëtë është në përshkall, fillot e tref, shko pulsi qëtë edhe 10. I thash gjitha këto sepse para jave musha 20 vjeç për vete. Oh, përëndit. Kjo është vërtet urata më e bukur që ka marrë për 40 vjetorë. Edhe i them grus, se tash jemi bosh supersticios, nuk festohet 40 vjetori. I them grus, nuk dhe e festojmë, s'ka problem. Po e ti e di vetë se qatë du dhurat, e, ke parasysh veti. Po, më tha grem, mjafton që mos arxojmë lekë, që probleme ka, vëtën. Ta, fiki drita, në njës vetëm atë dritë e koridori, ta që të kryojmë qik atmosferë. I thash për, o gru, oja drita koridori dhe kena bo me rele, vetëm 3 minuta rinez.
Më tha, pse do duroj më tepër, do zjasim më tepër. Ju falenderoj, gjithëve, ta bëni.